Shikues të nderuar, ju përshëndes. Do të jemi së bashku në këtë edicion informativ për t'ju njohur me zhvillimet më të fundit, e jo vetëm. Në këtë hapësirë të orës 13:00 do ta nisim këtë edicion me një të ftuar, ashtu si kundër edhe gjithmonë bëjmë, përsa i përket temave të cilat le të themi janë më të diskutuara përgjatë orëve të fundit, por edhe ditëve të fundit. E në rastin konkret jam me mua në studio Ina Shëmplaku, menaxhere në Institutin për Demokraci dhe Ndërmjetësim. Përshëndetje dhe faleminderit që jemi ne sot. Shëndetje, kënaqësi jam këtu me juve. Shkollat si qendër komunitare, në fakt një projekt për të cilin le të themi kemi vite që e dëgjojmë dhe padyshim që shohim edhe benefitet dhe përfitimet që të gjithë shkollat, qoftë nënveçaret apo gjimnazet, për cikli ulët dhe ai mesëm, kanë ndërmarrë tashmë nëpërmjet kësaj nisme një siguri më të lartë në shkolla, por jo vetëm. Për çfarë konstaton konkretisht kjo ide, ky projekt bashkëpunimi mes shkollës dhe komunitetit, ne do ta diskutojmë më gjerësisht me zonjën Ina. Si do të, le të themi, si do të aplikohet ky projekt fillimisht për tani se kështu bisedë. Shkolla qendër komunitare vjen si një iniciativë e Ministrisë së Arsimit dhe Sportit prej shumë vitesh, por e implikuar nga neve, nga Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim në vitin 2017 me mbështetjen e ambasadës amerikane në Shqipëri. Erdhi me një ide shumë të vogël në fillim, nisi me dy qytete të vogla ku donim që të shtrinim pjesën që komuniteti duhet të jetë më i përfaqësuar, shkolla duhet dalë përtej po themi institucionit saj, përtej mureve dhe duhet të ketë një bashkëveprim shumë të mirë midis shkollës edhe komunitetit. Mënyra se si mund të arrijeshe kjo më mirë do të ishte nëpërmjet përfshirjes së aktorëve kryesor, vendor dhe lokal. Pra mund të ishte bashkia dhe policia, komunitetet fetare, zyrat arsimore, vendore, por dhe jo vetëm, ndoshta edhe shoqëria civile, e cila her pas here është fashur krah shkollës qendër komunitare për të qenë aty. Duket që do të jenë disa komponente që do të bashkëveprojnë me njëri tjetrin për të cilë më të mirën. Ashtu sikundër edhe ju e tha, do të jenë dy qytete, kanë qenë dy qytete në fillim si ide paraprake, ndërkohë që pritet të shtrihet në gjithë Shqipërinë? Po, që nga viti 2017 ku filloi me dy qytete, pra me dy shkolla të drejtpërdrejta ku ne u vendosëm, më pas është shtrirë dhe sot ne numërojmë më shumë se 30 shkolla dhe jemi të shtrirë deri në 25 bashki të vendit. 25 bashki. Në fakt, duke dëgjuar në fakt edhe fjalën e zonjës Manarsiliu, duket se do të jetë edhe një projekt që do të funksionojë edhe gjatë jashtë oraret të shkollës. Çfarë ku do të konstatojmë më së shumti? E gjithë qëllimi i shkollës së qendër komunitare është që t'i largojë të rinjt nga veset caktuara, nga fenomenet negative, nga ndoshta nga problematikat që po hasim dhe po shikojmë ditë e sot me siç është pjesa varësia ndaj rrjeteve sociale, bullizmi që ndodh online, gjithashtu edhe pjesa e lëndëve narkotike apo e gjithë ndikimit negativ që ndoshta her pas here ata bien pre. Dhe nëpërmjet po themi për të luftuar këto fenomene, ne duham që shkolla të jetë e hapur dhe përtej orarit mësimor. Pra mbas ditës shkolla të jetë e hapur që jo vetëm nxënësit, po edhe prindrit, po edhe komunitetin, ndoshta gjyshërit në zonat caktuara, duke qenë se bëhet fjalë për një shtrirje në tër Shqipërinë, në zona që nuk kanë dhe shumë aktivitete për të bërë mbas ditëve, të gjejnë shkollën të hapur për të bërë aktivitete sportive, ndoshta për të luajtur shah, ndoshta në ato vende ku mund të luajnë ping pong, po edhe për të lexuar një libër. Ka për shembull mund të marr rastin e zonës së Prenjasit, si qytet i cili nuk ka një bibliotekë kombëtare dhe është krijuar një bibliotekë brenda shkollës e cila është e hapur për komunitetin. Dhe gjatë gjithë kohës të rinj, po edhe prindër, edhe gjyshër, shkojnë, marrin libra, lexojnë, i kthejnë. Dhe në këtë lloj forme krijohet ky bashkëveprim edhe kjo simbiozë e mirë midis gjithë aktorëve. Pra, pas orarit mësimor, pas orës 1 ose 2 në drek, 13-14, pas ditëve kanë mundësinë që të frekuentojnë shkollën për të lexuar, por jo vetëm, më sa kuptova, sepse sigurisht jemi mësuar ndër vite që bibliotekën e shkollës të lexonim ato libra dhe pastaj të rikthenim sërish aty sepse do t'i lexojmë edhe pjesa tjetër, por edhe të kryejnë aktivitete të tjera sikundër më thatë që ishte shahu, pra
ping pong, ndoshta një loj voleiboli, pra të gjitha shkollat do të kenë këtë mundësi, me edhe përshtatur me infrastrukturën? Në zonat, për shumë në shkollat ku ka infrastruktur, pra ku ndodhet një palestrë, dhe është e hapur edhe palestra për të frekuentuar, për të bërë një ndeshje voleiboli, kanë fusha sportive, por dhe në ato shkolla ku ndoshta nuk është mundur nga ana infrastrukturës, atëherë mund të gjenden mundësi të tjera për të krijuar aktivitete tjera sportive. E rëndësishme është që të rinjt të angazhohen, sidomos edhe me sportin, në mënyrë që të largohen gjithë fenomeneve tjera. Ky në fakt do të pyesja edhe për synimin, po dukshëm e tha dhe ju në nisje të fjalës, që synimi do të jetë edhe për të larguar nga këto problematika që ne i përmendim her pas herë, që janë vërsia nga rrjetet sociale, nga drograt. Do të shërbejnë edhe nëpërmjet gjithë komponentëve që ju përmendët, fakti që do të ketë një bashkëpunim mes bashkisë, policisë, komunitetit vetare, sikundër edhe më thatë. Kur flasim konkretisht për shembull për policinë, do të ketë një polic në çdo shkollë, në mos gabohem, dikur të paktën ka qenë? Po, policat janë të vendosur, ka në çdo shkollë, duke qenë se janë shtuar struktura të reja, si pas ndryshimeve më të fundit që janë bërë, janë policë që gjenden aty jo vetëm për sigurinë e shkollës, por qëllimi gjithmonë ka qenë që të rinë ta shikojnë policin, jo si atë figurën ndaj cilit kanë frikë, po figurën me cilin ata mund të bashkëpunojnë, figurën ndaj cilit në qofë se ata ka një problem t'i drejtohen ata vetë, dhe mos presin që të tjerë, të vinë edhe të lajmërojnë policinë kur ndodhë problemi. Pra të jetë që në piknisje, të jenë bashkullëtarë për të ndaluar ju vetëm fenomenet e caktuara, po gjithashtu dhe për të qenë ata pjesë në këto aktivitete. Për shembull, ne kemi pasur raste shumë të mira ku policia ka bërë ndeshje sportive me nxënësit, duke ju afruar në këtë lloj forme dhe duke treguar që policia është si neve dhe ata mund gjende shumë afër të rinjve dhe vetëm në këtë lloj forme ata mund të kenë një mbarvajtje sa më të mirë të gjithë cilësisë së jetës. Në fakt, edhe për të kryer pse jo këto aktivitete jashtëshkollore që ne thamë jashtë orarit të mësimit. Por gjithashtu edhe për dy ndoshta problematikat, do thoja unë që janë më të vështira që hasen në shkolla, ndihma e policisë mbetur në kuadrin e shkollës si qendër komunitare, për sa i përket edhe bullizimit, ndoshta për shkak që të kushohen që mund të kenë një problem, një zënk me njëri tjetrin, do të vi kjo një ndihmë besoj nga ana e tyre? Her pas here janë bërë trajnime të ndryshme për sa i përket edukimit mediatik, bullizmit online. Gjithashtu janë bërë trajnime ku vetë policia ka qenë aty për të folur kundra duhanit, kundra drograve të ndryshme, por gjithashtu ka qenë aty dhe për të bërë trajnime të tipit për sigurinë rrugore, se si mund të jenë, po themi, shofer më të ndërgjeshëm dhe për të mos i dhënë makinës kur janë në gjendje të dehur, një lloj manuali ku ata janë gjendur afër për t'i shpjeguar të gjithë hapat drejt një sigurie sa më të madhe për të rinjt. Se nisë ndoshta që në këtë moshë, përpara se të bëhen mature dhe sigurisht të kenë lejen e drejtimit, të paktën të edukohen me këtë formë dhe prandaj vjen edhe si një formë shumë e mirë kjo që besoj ka funksionuar dhe do të funksionojë edhe në vijim. Kush janë problematikat më të mëdha që kanë hasur ndoshta mbetemi tek polici që është konkretisht në shkollë, po pastaj e përdal edhe tek të gjithë pikat e tjera që do të vinë në një funksion të përbashkët sikundër është ajo e shkollës komunitare. Zakonisht besoj janë këto, përdorimi i lëndëve narkotike dhe ndoshta edhe thjesht duhanit. Po, kjo dhe përdorimi lëndëve narkotike, bullizimi është pjesa më e madhe që po e shikojmë kohët e fundit, hedhja e një fjalë e cila mund të lëndojë shumë tjetrin. Dhe për të vajtur pastaj edhe te pjesa që her pas here ka një mungesë aktivitetesh në zona caktuara ku shkolla qendërkomunitare shtrihet. Dhe kjo mungesë aktivitetesh her pas here pasqyrohet edhe me zërin e të rinjve të cilët na kanë shfaqur shqetësimin që jep impresionin që zëri tyre nuk dëgjohet. Dhe ne prandaj këtu kemi dashur që të integrojmë edhe aktorin tjetër siç është bashkia, se nëpërmjet bashkisë atëherë qasja është shumë më e afërt. Pra të rinjt, duke pasur një derë të hapur si nga ana e institucionit policisë, po dhe nga ana e institucionit bashkisë, ata mund të kuptojnë fare mirë dhe mund të jenë ata që vendosin me zërin e tyre për politika të ndryshme të ardhmes. Mund të jap edhe një rast në Shijak, e cila është gjimnazi Shijaku 16 shtatori, është shkollë qendër komunitare. Të rinjt e këtij gjimnazi me aktivitetet e ndryshme të këtij modeli kanë arritur që të vendosin me zërin e tyre për buxhetin që i përket të rinjve në bashkinë Shijak. Pra, kur është bërë mbledhja për caktimin e buxhetit, ata kanë qenë aty dhe kanë vendosur.
Dikur ka qenë ndoshta pra problematike fakti që nuk dinim nëse mund të drejtoheshim diku kur kishim raste të tilla, sulmet kibernetike, shantazhi online, bullizimi, çdo gjë që sapo përmendëm. Tashmë besoj që janë më të le të themi të qetë dhe e kanë iden të gjithë të rinë që kanë ku të drejtohen. Nëse dikur të ankoheshe në polici sepse po të shantazhojnë online nuk kishte si sektor, tani janë informuar. Po, ne kemi bërë një seri trajnimesh, të cilat i kemi quajtur Train of Trainers, pasi kemi dashur që në qytetet ndryshme të marrim disa të rinj, t'i trajnojmë dhe pastaj ata të janë zëri ndryshimit që të trajnojnë të rinj të tjerë. Dhe i kemi informuar se çfarë është, si çfarë është bullizmi, çfarë është radikalizimi, çfarë është ekstremizmi i dhunshëm, dhe si ata mund dallojnë lajmet fake nga lajmet reale, si ata mund të jenë të ndërgjeshëm vetë fillimisht, se nëse po marrin një lajm të vërtet apo një lajm të gabuar, dhe më pas të gjithë institucionet ku ata mund drejtohen, edhe të gjithë hapat që ata mund të ndërmarrin në rast se ndihen të cënuar nga diçka. Besoj që edhe ndihma psikologjike nëpërmjet psikologut është një ndër le të themi synimet, po më sakt arritjet, se ajo është arritur si fakt, edhe në biseda me një psikolog, ka edhe trajnime të tilla, ka edhe është edhe ky një aspekt tjetër i shkollës së qendrës komunitare? Psikologu është një rol shumë i rëndësishëm brenda shkollës së qendrës komunitare, duke qenë se nxënësit sa më shumë kalojnë vitet dhe kanë ndier atë lehtësinë që mund të hapen te psikologu dhe mund të flasin. Dhe neve për të integruar dhe rolin e psikologut së bashku për ta bërë atë sa më të pranishëm bashkë me rolin e mësuesit, kemi zhvilluar një sër trajnimesh për sa i përket drejtësisë restauruese me fokusin kryesor që i përket konfliktit që kanë nxënësit me njëri tjetrin, ndonjë konflikt i cili mund të agravojë, shantazhimi ka qenë pjesë disa herë. Se si psikologu dhe mësuesi në këto raste duhet veprojë, pra duke marrë atë rolin e ndërmjetësusit, ku duhet vendoset, anën e cilit duhet mbaj, po mbi të gjitha për të zgjidhur problemin që të mos agravojë në një nivel më të rëndë. Ju i dini pak edhe më nga afër, në thonjë zë të gjitha situatat apo rastet edhe shëmbujt kur mund të ketë pasur edhe sukses. E them këtë ndoshta edhe për të marrë një mesazh të mirë kushdo që na ndjek tani nga ekrani që ka raste që edhe kanë rezultuar të kenë pasur sukses sapo kanë tentuar që të gjejnë një zgjidhje tek psikologu. Po. Nëse mund të na përmendni ndonjë prej tyre. Nuk mund të them një kështu duke qenë se ka, por di të them me siguri që nxënësit janë vërtet kur na afrohen na thonë që për raste ndryshme më është zgjidhur problemi, kam vajtur e kam sqaruar dhe psikologu nga ana tjetër së bashku me mësuesin, së bashku me drejtuesit e shkollave i ka marrë të paktën palët që mund të kenë qenë në konflikt në ato momente për t'i zgjidhur, për t'i folur edhe për ta mbyllur gjën në mënyrë që të mos rëndohet. A ka pasur interes tashmë që ky projekt si kundër e thate, edhe pse ka startuar që për vitin 2017, sigurisht që sa vjen edhe përmirësohet ideja e saj. Ka interes të këtë gjithë të rinë që të bëhen pjesë edhe aktiviteteve shkollore që folën, por edhe këtyre termave që thamë deri më tani? Interesi ka ardhur duke u rritur. Në fillim ka qenë puna më e vështirë, duke qenë se ti do të shtrish modelin dhe do të bindesh, nuk ishin mësuar, i dukeshe që shkolla është kaq, mbaron dhe unë pastaj do shkoj në shtëpi. Dhe më pas u pa që shiko se unë mund të bëj më shumë. Dhe nuk është ideja thjesht po bëj më shumë se po dal mund të përdor shkollën apo po dal jashtë orarit mësimor, po unë mund të bëj më shumë sepse mund të drejtohem gjithë institucioneve vendore, për çfarë mua më shqetëson si një njeri që mund të vendos për veten time, po gjithashtu unë kam në krah dhe policinë, e cila më është aty edhe mund të më shpjegoj. Po, sa herë që mund të ketë nevojë, dhe ka qenë një interes shumë i madh dhe i shtuar. Në fillim nuk mendonim që do kishim shkolla të cilat do na afroheshin vetë, që të na thoshin që shiko se unë nuk jam shkollë qendër komunitare, po unë dua të bëhem shkollë qendër komunitare, pasi shikoj problematika që dua t'i adresoj. Dhe kjo ka marrë një vërtet një rritje shumë të madhe dhe një spunto shumë të madhe edhe për neve, për ta shtrirë modelin në sa më shumë shkolla. Po gjithë do të jetë së shpejti besoj në të gjitha shkollat që ka vende. Po, është një synim? Po, synojmë që të ketë një rrjedhëzim kombëtar, pra të kalojmë mbi këto shkolla që ne punojmë. Gjithmonë nëpërmjet duam që shkollat të cilat janë deri tani model të shërbejnë ato për të tërhequr shkollat e tjera, po edhe për nuk e di nëse fjalë dur është, po për të mësuar, për të tërhequr shkollat e tjera në mënyrë që të shtrihemi në tërë vendin.
Edhe në fakt duket sikur do të jetë një bashkëpunim shumë i thellë mes nxënësve dhe mësuesve dhe prindërve bashkë, edhe aktorët e tjerë të komunitetit sikundër edhe ne e tham. Pra do të nxis pak edhe do të ndihmoj pak edhe për të pasur një marrëdhënie më të mirë qoftë edhe me mësuesin. Që besoj që në vitet e fundit nuk ka qenë e vështirë kjo. Është kuptuar që tashmë marrëdhënia mësues nxënës është njësoj si me një mik që mund të bisedosh. Shkolla qendër komunitare i ndihmon dhe nxënësit që ta shikojnë pak mësuesin pak më afër, pak më ngrohtë, biles edhe drejtuesit të shkollave që ndonjëherë kanë qenë gjithmonë ai imazhi shumë i largët që ti nuk i afrohej dot. Dhe në këtë lloj forme, duke qenë se kanë marrë dhe shumë siguri të vetja, duke qenë se kanë parë që mund të bëjnë ndryshimin, e shikojnë që edhe me mësuesin mund të jenë më afër dhe një bashkëpunim me të mund të sjellë edhe rezultate më të mira në tërë atë idenë që ata kanë për të ardhmen e tyre dhe që duan të arrijnë. A mund të angazhohen edhe qytetarët e tjerë, të cilët sigurisht janë prindër ose jo prindër, sikundër ju e thatë, mund të jetë gjyshja, mund të jetë edhe motra më e madhe, e kanë mundësinë që t'jenë pranë në fëmijëve? Vetë modeli këtë ka synuar gjithmonë, që kushdo që dëshiron t'jetë pjesë, të bashkëpunoj me ta. Ne kemi krijuar një klasë si klub stilimi në gjimnazin e Kamzës, e cila është shkollë qendër komunitare Ibrahim Rugova, dhe shembulli më i bukur ka qenë se teksa nxënësit jashtë orës muslimore mësonin si të stilonin dhe si të qepnin, aty kanë ardhur edhe zonja, prindër për të mësuar dhe ato që si mund të stilonin diçka, si mund të qepnin, dhe për të bërë pjesë edhe ato e shkollës qendër komunitare. E, në fakt, do doja të prekja edhe një, le themi, informacion që sikundër edhe ministra e tha, numri incidenteve në shkolla ka ardhur duke u ulur. Viti 2023-2024 janë raportuar rreth 782 raste më pak në krahasim me një vit më parë, që ka tregon edhe faktin se mekanizmat e ngritur janë funksional dhe bashkëpunimi ka luajtur një rol të rëndësishëm. Pra dukshëm ajo që ne sapo thamë përgjatë gjithë bisedës, është ky rezultati i parë në të pasurit më pak incidente, afro 800 incidente më pak se viti shkuar, është sigurisht një nga arritjet e këtij projekti. Po. Së bashku në një bashkëpunim shumë ngushtë, bashkë me Ministrinë e Arsimit, bashkë me Ministrinë e Brendshme, po sigurisht edhe me mbështetjen e ambasadës amerikane. Puna e madhe që është bërë ka qenë gjithmonë në synimin e angazhimit të sa më shumë të rinjve, duke ngritur zërin fort të tyre të një qendrese komunitare. Pra duke bërë komunitetin të jetë sa më i qëndrueshëm me zëra të rinjsh dhe jo vetëm për të pasur atë ndryshimin që ndoshta her pas here të gjithë kërkojmë, po ndoshta na duhet kjo shtysa për ta pasur. Për ta pasur. Do të rishikohet edhe kurrikula mësimore, do të ketë një ndryshim edhe të saj. Me sa edhe ministra e tha në konferencën e sot me kombëtare, pritet që të shikohet një ndryshim në kurrikulën mësimore, me fokusin gjithashtu edhe të lëndëve të ndryshme, ndoshta edhe të qytetarisë, e cila është një nga ato lëndët që ndoshta nuk i kemi kushtuar gjithmonë rëndësinë e duhur, po besoj se është nga më të rëndësishmet. Ndërkohë, do doja që të përmendim pak edhe paketën e sigurisë në shkolla. Kam përshtypjen është edhe kjo, ajo që ne përgjithsisht e thamë sa i përket edhe policit që qëndron gjithmonë në shkollë. Do të jetë edhe kjo pjesë e shkollës qendër komunitare. Si nisë me cila ka ardhur paketa sigurisë në shkolla dhe nga Ministria Brendshme, po dhe nga Ministria Arsimit, ka qenë gjithmonë për të pasur mjediset sigurta si brenda dhe jashtë shkollës, dhe kjo nëpërmjet shkollës qendër komunitare ka qenë gjithmonë shumë e pritshme, pasi siguria është mbi të gjitha, largimi jo vetëm nga fenomenet, po edhe nga ajo që neve kemi dashur gjithmonë kundra ekstremizmit të dhunshëm, i cili jo në pak raste ka qenë prezent. Jemi shumë të hapur dhe kemi qenë gjatë gjithë kohës ndaj paketës sigurisë, e cila kemi parë që ka rezultate shumë të mira, duke qenë se më në fund dhe figura e policit në shkolla nuk është më ajo figura që ka pas qenë më përpara, po është, po themi ata, duke sigur shikojnë dhe si shokët e tyre, pra shumë afër tyre, se që kanë qënë më përpara. Tash më shkollat të monitorohen edhe me kamera sigurie, kjo një pjesë tjetër, pik tjetër e paketës së sigurisë në shkolla. Po, duke qënë se të gjithë drejtoreshat kanë, po themi në zyrat e tyre, pjesën e monitorimit me kamera, për të parë se çfarë ndodh dhe për të parandaluar më shumë incidentet ndryshme që mund t'jenë pjesë e shkollës, por gjithmonë për t'i parandaluar ato. Zonja Njën, ju falenderoj shumë që ishit me ne për kohën tuaj dhe sigurisht për gjithë informacionin që dhatë për publikun e gjyrë që na djeg nga RTS24 dhe për punën tuaj. Suksese sa më shumë. Shumë faleminderit. Faleminderit.